Po, kur e them prej vlenit, nisem çdo herë prej vetes. Pastaj shkojnë tjerit, se ka një farë pakënaqësie prej funksionimit të vlenit brenda qeverisë, ky është fakt i pamohueshëm. Se njerëzit janë të kënaqur prej funksionimit të qeverisë dhe ky është fakt i pamohueshëm, kështu që unë mendoj se desinkronizimi ynë brenda vlenit, mendoj se është problemi kryesor dhe na duhet sinkronizim më i mirë. A do të thotë sinkronizim dalja prej koalicionit, bashkëngjitja me PDI? Jo, jo, e di se ka shumë mjegull në opinion. Jo. Jo, do me thënë sot grupet punuese të Vlenit janë duke punuar bashkë në parlament për të gjetë formulën më të mirë për të dalë në zgjedhjet parlament lokale së bashku. A liderët a komunikoni edhe këtë Armendina dhe Bërrek? A liderët a komunikoni mes veti, a keni? Po, pardje mbram ishim Prishtinë bashkë. Pardje para 3 netëve. Çdo moment mund të ndodhë. Jemi në komunikim të vazhdueshëm. Jo.